Nuk i ka shpëtuar asnjësh pyetjeve për akuzën që i është adresuar nga deputeti i Partisë Socialiste Tom Doshi, sipas të cilës kryeparlamentari Meta është urdhërues për vrasjen e dy deputetëve. Nevojës për t'ju përgjigjur qytetarëve të Lezhit mbi akuzën për një vrasje të paramenduar për deputetin e këtij qarku Mhill Fufi, kreu i LSI dhe njëherë zë kreu i parlamentit Ilir Meta ka lënë me të qeshur, ndërsa i konsideron deklaratat e deputetit Doshi halucinacione, për të cilat sipas i duhet të vizitohet në psikiatri. Toma duhet vizitohet në psikiatri dhe pastaj unë mund t'i japi përgjigje juve për halucinacionet e Tomës. Faleminderit. Mund të vini pyetje për qytetarët e Lezhit.